Në debatin binenin 13 të ligjit për byron kombëtar e hetimit që mund të cënoj lirinë e medias është përfshirë edhe kryetari i parlamentit Ilir Meta. Në një prononcim të shpërndar nga zyra e shtypit e kryetarit të kuvendit, Meta shprehet se asgjë nuk është përfundimtare pasi çdo draft është në proces diskutimi dhe rivlerësimi. Unë besoj në çdo rast që nuk duhet të paragjikojmë për ligjet që do të miratohen nga kuvendi, por çdo draft është në proces diskutimi dhe rivlerësimi. Nuk besoj se në demokraci ka institucione të pakritikueshme. Edhe media kritikon mediat përveç të tjerat. Duke u ndalur tek reforma në drejtësi, Meta shprehet se të hënën komisioni i posaçëm do t'i rikthehet ligjit të vettingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve, duke nënvizuar se për te kundërshtive të opozitës, është e rëndësishme që ligji i vettingut të jetë një ligj që të garantojë një rol sa më të suksesshëm të ndërkombëtarëve. Për ndryshimet në qeveri, Meta thotë se nuk është ai personi më i përshtatshëm për t'u pyetur, por si kryetari i LSI-së, është i hapur për çdo reflektim që përmirëson qeverisjen e vendit, për të thelluar transparencën e saj dhe për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Në fund, Meta ka përsëritur që për te zhurmës mediatike, mes ti dhe kryeministrit Rama, komunikimi mbetet normal.